Arsen, mirëdita të përshëndet. Cilat janë detajet e kësaj seance për grabitjen pra të vitit 2019 në një moment që Talo Çela është një prej shumë kërkuarve edhe të operacionit koduar Plumbi Art? Pas më shumë se sa 4 seancash, Talo Çela ka mundur të marrë dieni për zhvillimin e një procesi gjyqësor në mungesë ndaj tij. Gjykata e posaçme kundër krimit të korrupsionit në drejtimin e relatores Flora Haradina ka zhvilluar seancën duke i dhënë mundësi Talo Çelës të pranoja apo kundërshtoj akuzën si dhe të kërkoj prova në gjykimin ndaj tij. Fakt ka qenë avokati Luan Kaloçi i zgjedhur fillimisht me prokur nga familjarët e Talo Çelës dhe nga Indiri Bujar Çela, vllai i Talos, ndërsa po ashtu është zgjedhur kryesisht edhe nga gjykata. Ai ka kërkuar kohë duke argumentuar se akuzat e prokurisë ndaj Talo Çelës për grabitjen e 9 prillit 2019 në Rinas, ku morën afro 4.6 milion euro, nuk ka asnjë përfshirje të Talo Çelës, pasi sipas tij ka qenë në pamundësi fizike për të qenë një prej autorëve të grabitjes dhe pse ishte pjesë e grupit kriminal. Ai ka thënë se në ato periudhë ku Talo Çela dyshohet si pjesë e grabitjes, ka pasur një problem me gjurin dhe nuk mund të lëvizte fizikisht dhe po përgatitet për të bërë një ndërhyrje kirurgjikale dhe për këtë ai sjell një provë, një CD me një rezonancë magnetike. Nga ana tjetër ka kërkuar ballafaqi me Alkon Bengasin, Klement Çalën, Elti Çalën dhe bashkëshortet e këtyre dy të fundit dhe po ashtu edhe një berber pasi sipas Luan Kaloçit në momentin që është bërë grabitja Talo Çela jo vetëm që s'ka qenë në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, po ka qenë tek berberi duke bërë një qethje të flokëve. Këto kanë qenë disa prej provave të kërkuara nga ti, nga Luan Kaloçi, ndërsa gjykata e ka lënë datën 7 qershor 2022 si seancën e radhës për shkak se kërkesat e avokatit nuk kishin shkruar sipas kërkesave ligjore dhe ka kërkuar që t'i rendis ato me shkrim nga e para tek e fundit, arsyeja pse i kërkon këto prova dhe po ashtu ti edhe lexoj në seancën e 7 qershorit. Pa ka patur apo jo kontakt Luan Kaloçi me një prej personave më të kërkuar të drejtësisë shqiptare deri në këto momente, vetë avokati është prerur se kam pasur një prokur nga i vëllai Indir Bujar Çela, por ashtu jam zgjedhur kryesisht edhe për gjykatës, nuk kam pasur asnjë kontakt me Talo Çelën dhe nuk kam asnjë dieni për vendodhjen e tij. Arsen, okay, kjo për ngjarjen e vitit 2019. Tani në operacionin koduar Plumbi i Art. Çfarë mund themi për Talo Çelën? Për çfarë akuzon atë konkretisht Nuredin Dumani? Dhe në momentin që edhe të shtunën drejtori policisë shtetit tha që operacioni vijon, Talo Çela është një nga të shumë kërkuar që është në arreti, u di ka apo jo sinjale që le të themi mund të jetë lokalizuar apo kjo duhet e vështirë? Përsa i përket këtij procesi të ditës së sotme lidhet gjithçka me grabitjen 9 prillit 2019 aty ku një pjesë tjetër vazhdon të jetë në gjykim, ndërsa Talo Çela është veçuar për shkak se sipas kodit procedurës penale, nëse nuk gjendet për një vit procesi pezullohet, ky proces u pezullua dhe rinisi në mungesë. E lidhur me Plumbi Art, operacioni i cili vazhdon të jetë ende në vijim, ato janë procese të tjera të cilat janë të veçuar dhe sipas avokatit tashmë ka shumë akuza ndaj Talo Çelës, po ai është përgjegjës dhe ka mbrojtje vetëm për sa i përket grabitjes së 9 prillit dhe s'ka asnjë koment për tjerat. Vazhdon të jetë një person në kërkim, nuk dihet nëse është arratisur jashtë vendit apo është dekonspiruar operacioni për kapjen e Talo Çelës. Vetë agjencia mbikëqyrjes policore ka nisur një hetim, drejtori i përgjithshëm i policisë e pranoi këtë i pyetur edhe nga mediat në fundjavë, ndërsa për sa i përket arrestimit të Talo Çelës kujtoi këtu që prej 3 vitësh, jo vetëm në operacionin e Plumbit të Art në 32 persona të proceduar penalisht, por prej 3 vitësh ai vazhdon të jetë ndër më të kërkuarit e drejtësisë shqiptare, ndërsa në krime është përfshirë në vrasje, grabitje, pengmarrje, po ashtu edhe santazhe së bashku me Nuredin Dumanin dhe Enrik Hoxhën, tashmë dëshmitar të drejtësisë. Faleminderit Arsen.